بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد فيلمش فلم درم الله عز وجل يتسيري ديشتي الله që me vdekjen e pejgamberit Allahut mos të vdesin mrekullit e ti. Imam Nevevi u thot se pejgamberi Allahut është nderu me 999 mrekulli. Me vdekjen e ti në tërsi thuaj se të gjithë mrekullit kanë vdekë. Përveç se një mrekullis. Mrekullia e pavdekshme është fjalë Allahut Kur'ani Kerim. Për atë pejgamberi Allahut shpresoj që të kem pasues më shumë ditën e gjykimit. Një mrekulli që i pushon shpirtat dhe zemrët. Mrekulli që na mëson dhe adetet e tona të shëndrojmë në ibadet. Thot Allahu Azza wa Jalla në Kurani Kerim, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, po na drejtohet neve në tërsi, si që keni namazin tuaj, kurbanet e juaja, adhurimet e juaja siç i keni për Allahun, bane jetën dhe vdekjen për Allah. E sot, shkurtimisht disa çaste dhe disa minuta, do t'i shkoqitemi se si ka mundësi që muslimani punën e vetë, punën e përditshme, ta shëndron në ibadet. Kasë Allahu Azza wa Jalla thot, nuk i kam kriju gjinët dhe njerëz për diçka tjetër, vetëm që ata të më adhurojnë. Ma uridu minhum rrizq, wa ma uridu an yut'imun. Nuk jam të kërku prej atinëve që ata të më furnizojnë dhe të më ushqejnë. Inna Allahe huwa rrazzaku dhul quwwati metin. Sa Allahu është furnizues, i fuqishmi që nuk i mangëson ati asgjën. Pra të regohet me një ngjarje, Shaqiq al-Balkhi, nxënësi i hoxhës së madh të Islamit Ibrahim Edhemi. Shkon nxënësi te hoxha dhe te hoxha Fenim, të të kam vendosë me udhëtu, me shku në gurbet, të të hajli koftë. Tha du të shkoj, tha të punoj, pak të fitojnë. Tha Allahu dhash bereqet. Shaqiq al-Balkhi u thot, unisa në udhë të shku, jam nalë në rrugë me pushu. Tha kur peshof, tha një zog i verbër qor, sakat, ishte strehu me një stre, ishte mledhen dhe pëshiqojat. S'kan shku vetëm disa qaste, ka ardhë një lejlek. Dhe ka po, ushqimin ja ka dhonë skepin e këti zogit. E Shaqiq al-Balkhi u tha, kur e po është kështu, tha subhanallah. Zogu i verbër, sakat i njejë. Allahu, ja ka që lejlekin të furnizon. E pse mu e Allahu mos me më furnizu u ktheva të prapë. Ditën ditë, ratën ditë. Kër Ibrahim Edhemi për shef Shaqiq al-Balkhi u ndërës, dhe mas dezit i thot, qka u bo me ti, tha, a sultove, tha valla popo u këthejnë, tha pse, tha për parë se lejlejku, tha për ushqejke dhe dverbërin, tha as ka mundësi Allahu dhe mu me maqu një lejlek me mushqej. U busqesh Ibrahim Edhemi dhe tha, o filan, a sakon ma mirë ti mu bo lejlek apo qartë su kura i zogje? Dhe ngo pa nga meri Allahu që ka thonë. Pa nga meri Allahu ka thonë, dora që jep ashtë ma e lavdushme të Allahu se dora që i merë. Registruje këtë hadith, dora që jep, Allahu e donë ma shumë se dora që i merë.
Për këtë arsye ta kuptojsh pse pejgamberi Allahut e ka pas haram sadaka me pranu. Kur ka pranuar shtim ka thonë kjo sadaka hani ju. Kjo hedije pranohet. Pse sadaka jo? Se dora pejgamberit Allahut smunet më kon më ulët se dora që jetë. Dora pejgamberit Allahut ta dora më lart tek Allahu azza wa jalla. Pra atë Hakim ibn Hizami erdhë të pejgamberi Allahu tha ja Rasulullah, a ki diçka me dhonë? Pejgamberi Allahu t'i dha. Ditën ditë Hakim ibn Hizami ja Rasulullah, atë ka qëllu diçka, i dhonë. Dhe tretën herë tha ja Hakim, kjo dunjo, kjo e marrë me është e amël dhe e gjelbër. Çka do të thonë amël? Do thotë që kur kush edhe sheqerosh, bilat është gjerosh, kanë oreks më shumë ndaj sheqerit, si gërditet baklava. E gjelë bërëcini kur nuk mërzitet, amo unë pëpys, cili ushqim mas pari prishet, nëse e len jash frigoriferit amëlsime, prishet shpejt. Cili bari thaat ma shpejt, kosjetë, thaat e gjelë bërë. Tha ja Hakim, ta nëse e merë këtë pasuri dhe e meriton, Allah u qënë bereqetë. Nëse e merë dhe se meriton, Allahu ta shduk bereqetin. Ja Hakim, këtu do është me orë. Tha ti me dalë në malë me mushk, shpinën tone, me karone, me qitë në pazar, me ushqie familjen tone, ashtë shumë e mirë se sa me është në dorën dikut. Si ta bojmë punën tonë i badet? Punën tonë ta bojmë i badet, ta bojmë, si kur dalë mi më punë një jetë, ta bojmë që mos jashtrim dorën kërkut. Një. Kur desh në punë, para se me dalë në punë, shko në punën tonë dhe thuj, unë po dalë në punë që të bona si a i lejleki që ta ushqej dikan e mos të mushqej dikush. Në punë në dalë mi, se Allah u ka thonë, pa i dhe kudjet i salatu fen të shiru filërën. Kur ta kriri namazin, shpërndane lip në rrisken Allah. Fitumë. Sfitojmë sa është e rëndësishme. Na e fitojmë një sen. Që ne fitojmë? E urdhin e Allahut e qojmë në vend. Urdhin e Zotit tem e qojmë në vend. Tha po une u qalamita të dalë. Amo s'poj vend kur gjonë. Kushtas e s'ka orë. Amo une po të pysh. Ti, alhamdulillah, tash e ki ble një Porsche, të ri. Dhe fëmija jo të 7 vetë të të babë, thëtë. A mi jep qelë se të bajnë një kruka, ja jep? Aja ja? Se aja? Ku t'i bojnë dhe dhe vetë, 14 vetë, t'i bojnë, fëmija, 14 vetë. Thët, babë, ma e hep një kruk të majtë, thët, hajde bashkë me mu dalmi në stadion, ku ka, nuk ka asë një penjë, me abo qefin, abo. Po thët, baba, ba në ma shkrujt në mëndemi, jo. Po ku t'i bojnë aj 14 vetë, t'i dhe biznesi një lepë, pse? E t'i pse? Se ti ja beson ati se të mund me menagju. E ti të Allahu që shje që Allahu me dhonë. Nëse pishtat dhe vetëve Allahu je, për të tanës tje. Se ti e keqë përdojnë. Se ti bajtë di pare mo, haron se ki emnin Hasan, haron se ki emnin Husein, haron se ki e Kible, haron se babën Haji e ki posën, katërher Haji, haron, haron, Allahu së tjepë. Pra Allahu nuk qep tije jo që me të privu, po ti Allah si je kompetent që emanetin Allahut me qurven. Pse vlezet na punojmë? Na punojmë që ti përngjojmë për nga merve, që ishë për nga merve. E pytën për nga merin Allahut. Ja Rasulullah, kanë punu për nga merve? Tha s'ka ardhë asë një për nga merve pa qenë bari, qoban. Amo qka kanë rujt për nga merve? A të shkanë ujtë, dhe këti ti metë mere për sonte. Se kjo e margarit, kur ta margarit, zore ki e me gjetë që të shkollaj. Se mrejna dushme, i mejna në libra me. Pse kërit për nga merë kanë ujtë dhen, e asni për nga merë s'ka rujtë deve. Pse kërit për nga merë kanë ujtë dhen, e asni për nga merë s'ka rujtë lopë. Pse kërit për nga merë kanë ujtë dhen, e asni për nga merë dhi s'ka rujtë. A dini pëse? Se dhe vetëmi dhenë që nuk inohet kërpeshë. Me e nuk kërpeshë në delës nuk hecë. Amo bariu dhe që bari nimi dhenë
me nit fishkëllim kejt stroj, reni ba. E di përshka, se për nga mërë të Allahut s'kan ardhë mi robëru, robë e Allahut, s'kan ardhë ato kërpesh minu, po ato kan ardhë mi amësu halalin dhe haramin ato kejt, reni shkoj. Tash më një ligjerat, ta morin, jo kejt, ta morin, disa qeveritar politikan ton, thash zaren të kalumën kanë rujt bulica. Se edhe fara i ka hupe edhe kërpesh. Për shkak se pejgamberët e Allahut janë dresirat. Kanë rujt dhen me butësi, me dashni kanë tërheq umet. Nuk tërheqet një umet me kërpesh, vëllezër të ndërsh. Për atë ne punojmë, që ti përngjajnë pejgamberëve të Allahut. Dhe thot pejgamberi Allahut, dhe kjo është një hadith prej margariteve që i ka thonë pejgamberi Allahut. S'ka hongër dikush ushqim kafshat mahalal se Daudi. Dhe kjo është e çuditshme. Kjo hadith kur ngon se është e çuditshme. Se pejgamberi Allahut s'ka hongër halal, kejt halal ka hongër. Mahalal Daudi. Pse Daudi e ka hongër kafshatën mahalal se kejt pejgamberi me miratimin e pejgamberit të madh Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për çkak se Daudi ka qenë mret, për çkak se Daudi ka pas bollëk, s'ka pas nevoj me punu, prap ka punu. S'ka pas nevoj me punu, prap ka punu. Se e ka kuptu që pejgamberi Allahu thonte nuk ka hongër dikush kafshat halal, ma halal në këtë dunjo, se sa ai që e ka hongër për gjersës vetë. E kuptum se bereqetin këto pleqë tonë, e kam pas të madhi, kam pas rritë, ka dhëtë e vladë, edhe kerejtë kanë bonë, kanë i shpi, ta është diqivë të si të martohë, një 5 vetë menonë, ata bojmë një ata, tanismi, stanismi, pebojmë e vendosëm, thanë po jipshin diçka, pebojmë, popolojmë të ka dismena pebojmë, kur dalaj, si fifironë, me nëzise e rritin ata. Rëdhë dhe ndërshëm bereqeti Allahut ka u. Për çkak se, thot pejgamberi Allahut, dhe vetë një zaman njerëzit se kanë rëndësi në barë kshkashtin a halal, a haram. Me rëndësi a ka, a ka, a ka me dhonë, ja ka me rëndë. Se pejgamberi Allahut thot, lumi e jo dorë që jep, e mjeri e jo dorë që me. Tha pejgamberi Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e bodherë rëgifariu e pyti, cëllë është e mira, tha, ta ipsh me dorën tonë, me zemrën tonë. Tha e Rasul Allah, po nëse s'ka, tha mundësi me dhonë, s'ka. Tha del, punon, fiton dhe je. Tha e Rasul Allah, nëse s'ka zanot, tha mëson, merë zanot, mëson, punon, fiton, je. Tha e Rasul Allah, nëse s'ja prat, se ka për kur gjonë. Tha atërë, tha i nimon një plakët apo dikujt mi pojtë të eshët. Mi pojtë, mi nimu. Tha e Rasul Allah, tha nëse s'mun, edhe këta, tha asë një densë për jali një vlavitan të mirë. Tha atërë, tha leta frenon në vetë e në vetë, mos një ban keqë dikujt, se ki njeri shërgji është në shoqëri. Pa atë dhe të ndeshëm, paramendoj për jamere Allah, ka fshatën halal e ka kujt gjihad në rrugën Allah. Dhe me këta për përfundoj se kam shumë me thonë, pastaj sotin se dje kam kre, po, kohëllët sot, ima njërën. Pra, pejgamberi Allah në Kur'an, atë që i lufton për Allah, dhe a i që i del për shpjes vetë, me lip, halalin, me ushqe, familjen e vetë, i ka qëjtë barabar. Të duha, a kharune, je dribune fil ardi, je bë të gune min fadlillah, ato që i dalin për shpjes, me lip, vich halal, ka thonë janë sukur ato që i dalin me luftu për Allah. Që ki hadithi pejgamberit Allahut, e pa në sahabët shok të pejgamberit Allahut, njoni mashallah, ish neqëm, ish nosh, i for, dhe i thanë pejgamberit Allahut, ti shtekon ki mujahid në rrugën Allahut, ti shtekon në rrugën Allahut, thapë se pejgamberit Allahut, të ju, kushan shë mujahid, kushan rrugën Allahut, thë përës Allah i që është azgan, ha? Ka lashin, në këra, del për balla mikut, nuk i tu të të kuj, guzimtar, ta qaj për Allah. Tha pak pas min këtë umet. Tha nga të gjohë, ndosht të ki ka dalë, tha mos me ashtri dorën dikujt, me lip halalin, kja është në gjihad, rrugën Allah.
Tha nëse ka dalë ki njeri mi ushqe prindrit plet që i ka në shpita është për Allah. Tha nëse ka dalë me fitu halalin, me ushqe familjen e vetë, fëmit e vetë, tha është mujahid në rrugën Allah. A nëse ka dalë ki me fitu që mu krenu me qitë statusa edhe me apo like, tha kja në fise piti shejtan, kja vish për shejtan. Për atë dhe të ndërsh, i badeti jo nuk është vitë gjëmi. Na kujtojmë se veç mësojmë namazin që shfalët, a biznesin se mësojmë që shbo është Allah shvereqi, a da jo është i badet. Mos me rejt në trekti, është i badet. Po tha, në këtë zaman pak, bare kilometre, si mësë tja këthej shta, t'ka me të kërin dhe, po t'je shetë kërin, a më bereqetja Allah u të ngritët. E që këtë me thonë bereqet, me këtë anë përfundim, ka thonë bereqeti është i dukshëm dhe i padukshëm. Bereqetja është dillon, atë që je shef dhe atë që se shef. Bereqeti dunjos dhe bereqeti ahiretit. Bereqeti dunjos, këtë e shohëmi. Njohëm që Allah ka thonë bereqet, bollëk, në i thëjë. Këta që e shohëmi. Bereqet që nuk e shohëmi, është për shemëll shneti. Ka pas sin ti e muqeru para 10 vetëve, ama Allah u të ka që bereqet që ti në pleçni s'ki e nevoj për sizëm. Bereqet i padukshëm, i përditshëm. Bereqet në shnet. Bereqet të cilën nuk e shohëmi me si të balit. Ka thonë, bereqet i padukshëm është një telashe anis me artë të ti, ama Allah u të ka që bereqet e ka menjenua telashe mës me artë të ti. Qëka është bereqet? Qëka është bereqet? Bereqeti më i madhë. Bereqeti dunjos, atë që e shijojmë, dhe bereqeti ahiret, bereqeti ahiretit në gjennet. Për atë pejgamberi Allahu, çdo ditë sabah, thonte, o Zot, na çop bereqet këtë ditë, na çop bereqet këtë net. E vëllezër të ndershëm, na jena në muin e bereqetit. Muin e bereqetit. Pak bojmë, shumë fitojmë. Muin e bujaris, muin e pajtimit dhe dhuratëve të Allahut. A kini ju, a kini oreks, a jeni të përgatitur që mi pranu dhurotet Allahut. Allah me ju dhonë. E disa ju jepë Allah. Sa të dojnë, sa të lipnë. Allah e ka shlu popuzëtu. Merë një sa të dojnë. Pse më rahik për ati ku Allah e thotë po të japë, o robi him. Unë me ftirën time, Allah ju ka drejtu. Okay. Meleket i a ka angazhu biliona melek prej që jeli zbresi në Ramazan, në të të Ramazanit. Misafirt në njoftohu me neve. Ku të bom më na miqë me melekt, nëse s'mu është dhe vinë spitalit, ato të shofin. Doa për ti, ato bon. Melekët dëshmojnë para Allahut se këna po një badet. Dëshmojnë se ti do gjenet, para Allahut. Dhe dëshmojnë se ti tu të shme i nëzjarë. Allahut të gjithë melekët i banë dëshmitarë. Se thot, pasha madhërin time, kam i adhon atë që e dojë, dhe kam i mbrojt për asaj që tutër. Allahu azze o gjerë në i dhavë gjenetin dhe në mbrojt nga zjarën. Allah i shumë.